Sot finalja e Big Brother VIP 3, ja kush është banori më i votuar nga publiku. Finalja e madhe 25 majt ka mbërthyer publikun duke pritur edhe shpalljen fitues të këtij edicioni, ku duket se përballja ka qenë edhe më e fortë. Por veç lojës, një rëndësi të veçantë kanë pasur edhe rrjetet sociale, ku lufta për ndjekës ka qenë tepër e fortë. Top Albania Radio si çdo javë ka sjell një përmbledhje të personazheve të këtij edicioni. Bëhet fjala për Jul Dedën, i cili këtë javë ka shtuar 1000 ndjekës, duke numëruar tashmë 454.000, që në javët e para emri i tij spikati si një prej finalistëve. Megjithatë, aktori ka bërë që javë pas jave të jetë i përfshirë në debate dhe diskutime, duke u shëndruar shpesh në epiqendër të shtëpisë. Ndonse situata në shtëpi është gjithmonë dinamike dhe me shumë lëvizje, në Instagramin e tij situata duket e qetë. Duket se rritja është reale, duke qenë larg shifrave të fryra në rrjetet sociale që shumë konkurrentë të tjerë kanë patur. Çifti Heidi dhe Romeo, ky i fundit ka patur një rritje prej 1000 ndjekësish, duke shkuar kështu në 343k, dhe nga ana tjetër Heidi ka shtuar 2k në numrin e ndjekësve, duke pasur tani 147.000. Bën habi fakti se si Heidi javët e fundit ka kaluar Romeo në numrin e ndjekësve. Prej gati një muaj Heidi është gjithmonë para Romeos me shtimin e ndjekësve në rrjetet sociale, duke treguar se në këtë çift ajo është më e preferuara e publikut. Meriton mjeki që është rritur me plot 6000 ndjekës dhe tani numëron 341k. Javë pas jave, Meritoni ka pasur luhatje në Instagramin e tij, ku shpeshherë rritja ka qenë shumë e lartë dhe her pas here shifrat kanë qenë minimaliste. Kujtojmë se javën e shkuar, ndërsa banorja që ka fituar më shumë ndjekës të javë është Egla Ceno, e cila ka shtuar plot 7.1k në Instagramin e saj. Prej më shumë se një muaj, aktoria kishte nisur të kishte humbje në rrjetin e saj social. Shpesh loja e saj e dhunshme është përkthyer edhe në braktisje nga fansat e saj. Por tashmë që finalja ka mbërritur, duket se ndjekësit kanë shprehur të gjithë mbështetjen e tyre për Eglën.